Legjenda e hyrijës së detit. Në gjuhën letrare quhet floçka. Në mitologjinë greke Siren dhe ato germane Lorelai. Zëri i tyre, bukuria e tyre ishte shumë herë fatale për marinarët të cilit shkonin të ndigjonin zërat e tyre. Ato rrinin gjithmonë në shkëmbejt dhe kriheshin me krahrat e tyre dhe ishin me bukuri magjepse. Në legjendat e Ulqinit, floçka përmendet disa herë. Banorët e kalas, të cilin rrinin në bedenet ose shikonin nga pazari me një shpresë që të shohin floçkën duke ndejt në përshkëmbit rreth bregut të kalas, kishin shpresë që një herë në jetë ta shohin atë. Legjenda e floçkës apo hyrijës së detit fillon ku një floçkë rrinte në shkëmbin pranë kalas dhe krihej me krahrin e saj një marinare shef dhe i afrohet. I afrohet mshekërve. Ai e merr me forcë, ishte shumë i shkaftë dhe i fortë dhe e çon në shtëpi. E bën nuse dhe i dhuron një djalë edhe një vajzë. Mirë po shpirti saj, zemra saj rrihte për det. Ajo duhet me doje mos të kthehej në det, sepse aty kishte jetën, aty kishte shpirtin. Por marinari nuk lejon. I lutej peshkatarit që t'ja kthente atë pektin e saj, si thom ne, por ai e donte floçkën dhe nuk i tregonte se ku është ajo. Mirë po, atë deti e thriste, ushtima e detit e thriste. I lutej, sepse donte të kthehej në det. Në një ditë, kur ajo po pastronte në shtëpi, e pase në arkën e vjetër, peshkatari kishte mshefur atë pektin e saj. Dhe natën, kur ajo puthi vajzën edhe djalin, e mori atë pekt edhe u hedh në det. Që nga ajo ditë kur s'u kthye ma në tokë, sepse këtu e kishte shpirtin. Në Ulqin thojnë, gjaja e egër, metën e egër. Besoj se tani sa do pak ja kemi arritur të nxisnim kuriozitetin tek juve për të përcjellë me tutje këto legjenda. Çka i kanë nxitur pararësit tanë t'i bëjnë pjesë të jetës së tyre duke i treguar edhe më gjatë. Imagjinoni gjendjen e tyre shpirtërore, sidomos të grave, që me fëmijët pritnin kthimin e pasigurt të burrave pranë vatrave të tyre. Imagjinata tyre kalon për te reales dhe zbukurohet sikur ajo bukuri që shifnin për ditë nga shtëpitë e tyre, diçka që Perëndia na ka dhuruar dhe e bën magjepse këtë vend. Prej kurit të madh deri te bedenet e kalas nuk është një lundrim i gjatë. Legjenda e radhës ka tragjedin në vete. Njëkohësisht ka bukurinë e saj.
ishte një vajzë që jetonte në bedenet e Kalas, dhe babai i saj, që ishte kapetan, e fejoi për një djalë me emrin Ylli, i cili ishte dora djathtë, ishte shumë djalë i shkafët, i gjatë, i bukur, dhe kur babai i saj e prezantoi, Bukurina u dashuruante. Fejesa e tyre u kurorëzua me një aheng të madh, të cilin u majt mend në kalan e vjetër, dhe vendosin që kur të kthehen, babai i saj me Yllin, do bëjnë një dasëm që do ta majnë mend gjithë Ulqini. Në një ditë, kur ajo me nanën e saj ishte në pazarin e vjetër të Ulqinit, të Kalas së vjetër, e pa begu i Kalas dhe u dashuruante, sepse bukuria e saj ishte shumë e rrallë. Edhe emrin e kishte Bukurinë. Begu e ftoi nanën e saj dhe kërkoi dorën e saj. Mirë po nëna tha, ka dal bek, ndoshta edhe këtu vjen ajo, ka dal bek se ka hanek. Vajza, dora vajzës, shkon ke dikush tjetër. Ja kemi premtuar vajzën dikuj tjetër. Mirë po begu, i magjepsur me bukurinë e saj, nuk u pajtua me të dhe urdhëroi ushtarët e tij, çaushët e tij, ta marrin bukurinën një natë të tërshme, dhe ajo e dinte se ku do shkoj fati i saj. Duke kaluar nëpër bedenet e Kalas, Bukurina hidhet në det, sepse nuk pajtohet në atë, dhe shndrohet në peshk. Në një peshk, të cilin neve sot e saj ditë e quajmë Bukurinë.